Përshëndetje të nderuar miqtë e ABC News, do të njemi tani me parashikimin e motit për sa i përket kontinentit evropian dhe vendit tonë për ditën e sotme. Sipas meteoral, pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të dominohet nga kthjellimet, por kthjellimet më të dukshme do të jenë në Ballkan si dhe në Gardishullin Iberik, por krejt ndryshe do të paraqitet situata për Britaninë e Madhe si dhe Evropën Qendrore ku do të ketë vranësira të dëndura dhe rrebeshje shiu. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e sotme. Pjesa e parë e ditës së sotme do të vijojë me kthjellime të shpeshta dhe vranësira të pakta mesi i ditës son vranësirat në vend duke gjeneruar rrebeshje shiu të përkohshme dhe të izoluara. Mbrëmja dhe nata do të rikthejnë kthjellimet në vend, ndërkohë temperaturat e ajrit do të rriten orët e para të mëngjesit dhe në mesditë duke u luhatur nga 14 gradë Celsius në 35 gradë. Era do të vijojë të fryejë lehtë dhe mesatare me shpejtësi 25 km në orë dhe drejtim veriore veri perëndimore. Kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit të gjenerohet dallgëzimi i ulët. Shohim tani tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Europës. Shqipëria sot. Europa sot.